çfarë ndodhi? Mjeku Tritan Kalosh përthen keq si rrallë herë më parë, ndjej shumë mëshirë e keqardhje. Mjeku i njohur Tritan Kalo ka bërë një reagim të fortë duke referuar kritikave dhe reagimeve të ditëve të fundit kundrejt tij, të cilat i quan vulgare. Ndjej shumë mëshirë dhe keqardhje për këdo që në mungesë të argumentit përdor gjuhë vulgare për mos dakordsinë e tij apo të saj në lidhje me idetë apo mendimet e shprehura nga unë apo kolegë të tjerë, thot ndër të tjera në reagimin e tij mjeku. Ja çfarë shkruan Tritan Kalo. Vulgariteti nuk është i pranueshëm si gjuhë komunikimi mes nesh si shoqëri. Veçanërisht, një gjë e tillë është deontologjikisht e moralisht e dënueshme në diskutimet mes kolegëve. Ndjej shumë mëshirë dhe keqardhje për këdo që në mungesë të argumentit përdor gjuhën vulgare për mos dakordsinë e tij apo të saj në lidhje me idetë apo mendimet e shprehura nga unë apo kolegë të tjerë. Një keqdashësia. 2. Militantizmi i sëmur. 3. Protagonizmi i sforcuar dhe servilor, si dhe dije paksia e zbehin figurën e çdo individi të mjedisit ton të shëndetësisë. Për më tepër, ignoranca nuk është argument, shprehet latini dhe kushdo që ka bërë betimin e Hipokratit e kupton këtë gjë mjaft mirë. Më shiroj, o Zot, për dritë shkurtësinë e mendimeve dhe të fjalëve që ato apo ata përdorin. Bashkomas, ju lutem të bëni kujdes për ato çka dëgjoni dhe lexoni. Vijoni të tregoni kujdes për veten tuaj, respektoni dhe duajeni jetën tuaj, por njëkohësisht me mos kujdesin tuaj. Ju mund të rrezikoni jetët e atyre që jetojnë ose gjenden rastësisht pranë jush. Keni ende një rrugë të gjatë për të përshkruar. Ne mantelbardhët dhe i gjithë personeli mjekësor jemi për ju në krye të përgjegjësive tona profesionale, qytetare, etike dhe morale, me dashuri dhe respekt reciprok. Ne së bashku do t'ja dalim ban të fitojmë COVID-19, shkruan mjeku.